Gergji Narari, i cili ekzekutoi të fortin e Tiranës, Naim Zyberi, i thot Lam Tumir qelisë burgut në Drenov të Korçës. Ai u dënua me burgim të përjetshëm në vitin 1997 në Itali, por 45 vjeçari fitoi lirimin me kusht. Kur dosja mbërriti në Shqipëri, Gjinarari kërkoi gjykim të shkurtuar, duke i shpëtuar burgimit të përjetshëm dhe duke ulur dënimin në 25 vite. Në ditën e Shën Valentini, gjykata e Korçës vendosi t'i bëjë një dhuratë 45 vjeçarit, duke pranuar kërkesën e tij për lirimin me kusht. Në vendimin e togave të zeza në Korçë, thuhet se ai duhet të raportojë pranë shërbimit të provës dhe të marrë leje për çdo lëvizje brenda apo jashtë vendit. Në vendim theksohet se Gjinarari është plotësisht i rehabilituar, ndërsa në argumentat e lirimit thuhet se i dënuari ka patur sjellje shembullore. Gerd Gjinarari u ekstradua në Shqipëri në vitin 2014. Ai u dënua në Itali si bashkëpunëtor me Arben Grorin në vrasjen e bujshme të Naim Zyberit. Më 6 gusht të vitit 1997, Gerd Gjinarari hyri në një nga spitalet e Milanos ku ndodhe i shtruar Naim Zyberi, i cilësuar si i fortë i Tiranës. Ai mbante një tufë me lule në dorë brenda së cilës kishte fshehur pistoletën, së bashku me Arben Grorin dhe një person tjetër. U fut në dhomën e spitalit dhe qelloi për vdekje Zyberin. Ata u arrestuan shumë shpejt nga policia italiane.